Ministrja Spiro Palli më përmendi më shumë se 10 herë emrin, duke mu drejtuar në mënyrë të pahishme. Dhe në përputhje me nenin 5-10 regulores, dhe ju keni për detyrë të respektoni regulorën e kuvëndit, kam të drejtën e replikës. Dhe do duhet njihni të drejtën e replikës. Dhe po shfrytëzoj, ku shotizojnë, do flasun tani se kam unë fjallën. Të gjova, jo më them, kështë ndjekur në një televizion dhe më shpallën në garë me një prej kolegve. Në fakt, dhe them unë se kush është në garë, tek të gjoja, më kujtuaj njëti fjalim që kem bajtur ti, kur kërkoj komisioni hetimor për inceneratorët. Shpallë e investitor strategjik, Klodian Zoton, Mirel Mërtirin edhe Stella Gugallen. I shpallët shenjtorë që do shpëtoni Shqipërinë nga plerat. Në fakt, sot ata janë kërkim dhe janë kriminel ordiner që kërkohen nga drejtësia për korrupsion. Sa për garë, zonja Spiro Palli, ky kuvënd kishte madam 5 milion euro, sot ka dhe një tjetër madam, kësa here 5.5 milion euro, që këshu në garë nuk jam unë Magron Sheajn, jeti me Olta Gjatshkën. Falinderit. Zoti Taulan Balla ka kërkuar fjallën. Jo, nuk ka replik, mbi replik të lutën, ta shi zonja Spiro Palli, fjallën e ka... Zonja kryetare, gjatë zhvillimit të interpelancës, kushdo që mundi përmendet emrin nuk ka drejt për replik. Nuk dua ta përsëris që nuk ka replik në interpelancë, se kjo dihet, po nuk ka rëndësi, gazi u ndjej i detyruar të ngrihej edhe të fliste, sepse ju dëgjua sikur unë e përmenda 10 herë. Në fakt ai dëgjoi honën e zërit tim, sepse atë nuk e përmendin më as në Partinë Demokratike. Çpun kam unë me hijen e tij të mbetur pas në dyert e Partisë Demokratike. Tani me gar, pa gar, me vota, pa vota, gazi dashur. Ju lutem zonja Spiro Palli, ju jeni të humbur dhe kaq është puna juaj. Se je ti në garë me Agronin në garë me Joridën, apo ti në garë me Joridën, kjo vetëm i bën për të qeshur të gjithë, se për të qarë i keni bërë në kohën kur qeverisnit. Faleminderit.